Përshëndetje miq, mirë se u takuam në dhëmsim të ri. Siç e shihni dhe nga titrat e slajdit prezantues, tema e sotme titullohet Mënyrat më të mira të edukimit online, ose shkurt të mësuarit online. Siç e dim, ne jetojmë në shekullin e internetit, në që shpika më e madhe që ka bërë njeriu sot, jetojmë në një kohë online, themi. Dhe ku e gjithë jeta ekonomike, financiare, kulturore, mediatike, argëtuese lidhet apo zhvillohet online, zhvillohet në internet. Kështu, edhe në fushën e edukimit, pra të arsimimit, kjo metod pozon një vend shumë të rëndësishëm dhe në vendet me zhvillim mjaft të madh teknologjik, ku teknologjia e informacionit zhvillohet me hape galopante, mënyrat e të mësuarit online avash-avash po zvendësojnë mënyrën e të mësuarit bazë, pra nga metoda alternative të mësuarit online, ato po kthehen dhe po dhënë një rol bazë në edukim. Ne sot në këtë mësim do të trajtojmë në mënyrë të holësishme disa metoda më eficiente të mësuarit online. Dhe le të vazhdojmë pa humbur kohë. Pra kemi kaluar në presenter view, atëherë shekulli 21, shekulli internetit. Ne sot jetojmë në epokën e internetit ku e gjithë jeta ekonomike, sociale dhe kulturore zhvillohet online. Pra në mënyrë të pandashme, edukimi është i lidhur ngushtësisht me internetin dhe sot përdorimi i tij në këtë fushë nuk është më një luks, por një nevojë. Bile mund të themi një nevojë bazike. Por, ne me të drejtë mund të shtrojmë pyetjen: si të mësoj online? Në këtë mësim do të rregojnë mënyrat, metodat më të mira të mësuarit me anë të internetit. Gjë të cilën e theksuam dhe më sipër. Çfarë do t'ju duhet për të mësuar online, pra me anë të internetit? Ne na duhen 4 elementë kryesorë. E para, një objektiv, çfarë duhet mësoj. E dyta, pak disiplinë. E treta, dëshirë për të mësuar, pra vullnet. Dhe katërta, një lidhje interneti. Ne mund të mësojmë sot nga pajisje të ndryshme, siç janë për shembull laptopat, tabletat, të cilat po dhënë një vend shumë të rëndësishëm, si për shembull një iPad, telefonat smart, telefonat celular, iPhone apo Samsung, të cilat dhe këto gjithashtu po dhënë një vend shumë të rëndësishëm, po luajnë një rol shumë të rëndësishëm në komunikimin online. Dhe lidhja e tyre me internetin sot bëhet mjaft lehtë nga kompanitë që ofrojnë internetin, nga ISP, nga kompanitë që ofrojnë internetin, nga kompanitë celulare të cilat ofrojnë internetin, lidhen e pajisjes tënde me internetin. Mënyrat e të mësuarit në internet janë të shumta, por suksesi qëndron në aftësinë për përzgjedhjen e mënyrave dhe metodave më efikase. Ne do të trajtojmë disa prej tyre. Po, kemi ndar këtë mësim, pra në 4 pika kryesore, shkurt do të përmendim 4 mënyra standarde të mësuarit online. Mënyra e parë është marrja e informacionit direkt duke kërkuar në një shfletues në internet, për shembull Google. Mund të kërkojmë fjalë të sakta kyçe apo lidhje links të rekomanduara. Duhet theksuar se kjo metodë nuk është shumë profesionale, sepse informacioni shpesh nuk është i detajuar dhe i plot. Por, për një mësim në mënyrë të shpejt dhe një marrë informacioni të shpejt, kjo metodë gjithashtu ka një farë efikasiteti, sepse unë mund të vepoj shpejt në një shfletues, për shembull në Google. Le ta shohim konkretisht dhe marrim me shembull. Atëherë, shfaqim taskbarin, show taskbar, ne kalojmë në një shfletues në Google. Atë kemi hapur Google. Neve këtu në Google mund të kërkojmë qoftë të kutiza adresave, po qoftë në search, një tematik, një temë, një çështje për të cilën unë jam interesuar. Për shembull, nëse unë do të kërkoj, do të kem temën çështjen
lidhjen cilën unë me anë të cilës unë do të marrë informacionin e duhur. Për shembull, në qoftë se jam interesuar për të patur njohuri mbi funksionet matematik, mund të shkruaj këtu, në rastin ton informacion në gjuhën ton shqipe ka të mjaftueshëm dhe të bollshëm në këtë fushë, për shembull, po them funksionet, mund të shkruaj funksionet matematik, funksionet matematik, enter ose search. Dhe neve na hapet pikërisht një faqe ku na jepen linket për kafe që ku mund të kërkojnë pikërisht në informacionin që lidhet me këtë temë. Në rastin ton ne kemi këtu disa linke ku ne mund të zgjedhim pikërisht linket më të përshtatshme dhe marrim informacionin më të përshtatshëm ajo që na intereson. Klikojmë në linket caktuar, për shembull mund të klikoj funksione matematikore slide share, po të klikoj këtu dhe unë duhet të klasifikoj informacionin, pra duhet të marr informacionin që më intereson. Në një farë mënyrë ky është edhe defekti i kësaj metode, sepse përveç se informacioni mund të jetë i cunguar, por mund të krijojë një kaos tek linket që na sillen që na mund ta bëjnë prezente. Pra neve këtu na del një prezantim në form slide share, ku është prezentuar një projekt, funksionin të rëndësishme matematikore, logaritmike, përpjestimore dhe paraqitje tyre grafike. Dhe në këtë mënyrë mund të hap këtë prezantim duke kaluar nga një slide në tjetër dhe duke marrë informacionin që dëshiroj. Besoj se është e qartë kjo gjë. Pra, këtu na jepet një funksion trigonometri, grafiku i tij, kalojmë në slide të ndryshme, na jepet funksioni sinusoidal, variacioni etj. Në qoftë se jam i pak kënaqur me këtë link, mund të kaloj në linket të tjera, mund të kaloj në linket të tjera, për shembull funksionet në jetën e përditshme. Por gjithashtu kemi edhe linke të cilat na japin video për sqarimin e kuptimit të funksioneve matematikore dhe funksioneve më të rëndësishëm, të cilat janë të lidhur me YouTube-in, funksione i dhënia funksione me formulë etj. Duke klikuar në një link, unë marr informacionin që dëshiroj. Por në qoftë se keni një njohuri të gjuhës angleze, shumë bukur, mund të kërkosh në Google me fjalët kyç në gjuhën angleze, për shembull ne mund të thoshim mathematical functions, functions dhe dalim pikërisht në një faqe tjetër Google ku do na jepin linket të caktuara për kuptimin e tyre. Ja ku kemi, e mund të marrim një informacion për shembull nga Wikipedia, function mathematics, Wikipedia, klikojmë këtu. Në faqen që hapet, na jepet një informacion bazik mbi kuptimin e funksionit, por gjithashtu në Wikipedia ne gjithashtu kemi lidhje të caktuara që lidhen me këtë kuptim, pra përcaktimi, tema të caktuar, specifikimi një funksioni, e kështu me radhë, por ku mund të marrim dhe një informacion akoma dhe më të detajuar. Si që shini, pra kjo mënyrë, ka vetëm një problem, sepse informacioni ndoshta mund mos jetë i plotë dhe kaosi që mund të krijohet pikërisht nga linket e shumta që mund të shfaqen me kërkimin e fjalëve kyçe. Besoj se është e qartë kjo gjë. Atë kalojmë pikërisht në mënyrën e dytë, kalojmë përsëri te prezantimi ynë. Mënyra e dytë është përdorimi i videove mësimore ose tutorialeve siç njihen ndryshe nga platforma
të ndryshme pa pagesë free, si për shembull YouTube. Kjo metodë në fakt ka dalë mjaft efikase sot dhe arsyeja është e thjeshtë sepse puna në YouTube, kërkimi dhe në YouTube është fare i thjeshtë. Videot mesimore sa vinë dhe shtohen në këtë fushë dhe shumë bukur mund të korespondojë informacione që ti kërkon me videon mesimore. Atëherë le ta tregojmë këtë gjë. Kalojmë në një tab të ri. Në YouTube. Do klikojmë në YouTube, pra kalojmë në një tab të ri. Ne mund të kërkojmë në kutizën search si është YouTube.com. Unë jam loguar në llogarinë time në Google dhe që këtu mund të hyj. Ose, ja ku kam edhe linkun për katës, për të kaluar direkt, klik, shkoj në YouTube, direkt në llogarinë time në YouTube. Duhet theksuar që lidhja me internetin duhet jetë e shpejt në mënyrë që edhe koha që ti shpenzon, pra puna që ti bën të jetë më eficiente, më efikase, dhe koha që ti shpenzon dhe marrja e rezultatit përfundimtar të jetë gjithashtu e shkurtër, pra informacionet që ti kërkon dhe rezultati që ti merr të realizohet për një kohë të shkurtër, shumë bukur. Unë mund të kërkoj në kutizën search për shembull përsërimi një fjalë kyçe dhe mund të kërkoj këtu, do përdor një jetën fjalë kyçe, funksionet matematikore. Në kutizën search mund të shkruaj qoftë në anglisht, qoftë në shqip, mund thosha për shembull funksionet matematikore. Sekonda, një gabim shtypi. Po, funksionet matematikore. Dhe në këtë mënyrë, nga YouTube do na shfaqen mjaft linke ku na jepen mësime online. Thashë një, kjo metodë ka qenë është në trend sot. YouTube i shfrytëzohet shumë, sepse përveç se nuk ka kufi përsa i përket videove që mund ngarkohesh, pra është një magazin gigante e videove, por dhe larmishmëria e videove mësimore, sot në YouTube, sa vjen dhe pështohet, sa vjen edhe rritet kjo larmishmëri, dhe informacioni mund të kategorizohet mjaft mirë dhe mund të gjesh informacion të bashkë. Gjithashtu dhe mënyra të mirë të mësuarit, këtu për shembull ne kemi këtu funksioni linear, gjetja e formulës së një funksioni, kemi një mësim, matematikë, trigonometri, grafikët dhe funksionet, shumë bukur mund kaloja për shembull te grafikët dhe funksionet, mënyra më thjesht për ndërtuar parabolën, pra për shembull që sot do shkoja tek mësimi gjetja e formulës së një funksioni, mund të shkoja te ky mësim, te ky link, hap YouTube-in, pra atë video mësimore, mjafton një klik, dhe në këtë mënyrë, shoh video mësimin. Po të vini re kjo video. Stop. Pra, në këtë mënyrë ne mund të ndjekim videon e plot dhe të marrim informacionin që dëshirojmë. Në qoftë se e shoh këtë video dhe marr informacionin që dëshiroj, shumë bukur, informacionin tim mund ta kompletoj akoma më shumë duke parë dhe videot e tjera. Por, në qoftë se dua një informacion më të tepërt, mund të kërkoj edhe me fjalë kyçe në një gjuhë të huaj, për shembull në gjuhën angleze dhe mund të kem lidhje linke për video mësimore që lidhen me konceptet mbi funksionet matematikore në algebra. Pra, ne këtu
mund të shkruajmë thjesht një fjalë kyçe në gjuhën angleze, supo kuptohet që duhet kemi njohuri në gjuhën angleze, dhe unë mund të them mathematical functions. Functions. Ja, ku dalin edhe shprejet, e sakta, mathematical functions, ku këtu na jepen lidhje për video mësimore, pikërish mbi konceptet e ndryshme mbi funksionet matematike. Besoj se kjo gjë është e qartë. Atëherë, kalojmë në prezantimin tonë. Mënyra e tretë, ku se si ne mësojmë, është pikërisht antarësimi në klasa virtuale që ofrohen nga platforma të ndryshme mjaft prestigjioze, ku mund të alternojmë mjaft mirë literatura shkencore, komunikimi direkt me video call me mësuesit apo trajnuesit, videot mësimore, detyrat e dhëna, testimet, videokonferencat e tjerë. Këtu mund të përmendim si më popullore, për shembull Google Classroom, është aplikacion pa pagesë, free pra, i Google. Mjaft i përdorshëm ky, Zoom, aplikacion me dhe pa pagesë, shumë profesional, përdorimi rrjeteve sociale duke krijuar grupe të veçanta, si për shembull Facebooku, WhatsAppi, LinkedIn e tjerë. Përdorimi i tyre sot është bërë mjaft popullor sepse ato sot kanë gjetur një përdorim të gjerë edhe për shpërndarjen, pra ndarjen e informacionit me tjerë. Që njihet me temin share. Pra ne do t'i shohim shpejt, ka bën një shikim të shpejtë të këtyre platformave. Po, që një kalimi shpejt në sajtin tjetër, shkojmë në show taskbar, dhe mund të ne tham Google Classroom, ishe një ndër aplikacionet free, pa pagesë që ofron vetë Google-i. Shkojmë pikërisht në Google, këtu kalojmë në një tab të ri, kalojmë në një tab të ri, e mbyllim YouTube për mos ngarkuar pikërisht internetin, pra shfletusin, browserin. Në tabin e ri, unë jam i loguar, unë kam një llogari në Google, jam loguar në llogarin time, shumë bukur mund të kërkoj për aplikacionin në Classroom pikërisht te Google Apps, te Google Apps, ose mund të kërkoj me classroom.google.com, por jam loguar, shkoj në Google Apps dhe kam aplikacionin Google Apps dhe kam aplikacionin Classroom. Klikoj te Classroom. Dhe këtu ne mund manipulojmë me klasat virtuale, mund krijojmë klasa virtuale me nxënës të një shkolle të caktuar. Këtu shumë bukur në klasat online që mund të formohen, mund të bësh ndarje të informacionit, literaturës, mund të japësh teste, mund të zhvillosh teste online duke kryuar teste mjaft profesionale me aplikacionin Google Forms. Google Forms dhe Google Classroom është i trajtuar dhe në mësimet e mëparshme. Pra, këtu kemi mjaft klasa online të paraqitura, të cilat mund t'i shohim edhe në këtë buton, në Google Classroom, të gjitha klasat online të kryuara, dhe që kemi punuar dhe vepruar me to, për shembull unë mund të editoj në çdo klasë dhe të kryej punën mjaft mirë duke shpërndar materiale të ndryshme apo duke dërguar teste kuic online në një klasë. Për shembull hyn në klasën e 10-ve. Këtu ne kemi rrjedhën kryesore stream, detyrat e dhëna, komente të ndryshme që mund të jenë bërë, classwork, detyrat e shtëpisë. Pra, ja ku kemi materiale ri mësimor, video mësimore, këtu kemi materiale të ndara. E njëta gjë edhe këtu materiali i ri mësimor, video mësimor të ndryshme. People ka të bëjnë pikërisht me nxënësit e një klase të caktuar. Pra, besoj se është e qartë puna me Classroom. Dhe puna me Classroom dhe me Google Forms është me Google Classroom dhe me Google Forms është shpjeguar dhe më parë në mësimet e mëparshme.
por mund të shfrytëzojmë gjithashtu edhe grupet në platforma të tjera online mjaft prestigjioze, siç janë për shembull Facebook, LinkedIn. LinkedIn vile është një platformë mjaft e mirë msimore, mjaft profesionale, është një rrjet profesional, por mund të shfrytëzohet gjithashtu edhe platforma tjera msimore, për shembull përdorin rrjetet sociale, WhatsApp. Po të shkojmë për shembull në WhatsApp. Mjafton të shkruajmë WhatsApp Web, ne shumë bukur mund të logohemi në WhatsApp Web. Presim pak. Shkojmë në WhatsApp Web. E mbyllim tabin mbi klasat virtuale, e mbyllim të tab në mënyrë që të mos të ngarkojmë shumë shfletuesin Google. Presim pak derisa tapet WhatsApp, në qoftë se nuk jam loguar një kërkojnë element sigurie nga telefoni. WhatsApp i funksionon vetëm me telefonat smart, pra konfigurohet me të dhe logarit hapin pikërish. Kontaktet kryojnë dhe grupet mund t'i kryojnë shpikërish në përmjet të numrave të telefonit. Sot mjaft praktik, pra këtu mund të kryojnë mjaft grupe, ku në secilin grup mund të shpërndash, lidhjet e duhura dhe informacionet e duhura përsa i përket temave mësimore që ti do t'japësh. Informacionet që ti do të shpërndash, në rastin tonë WhatsApp është një mjet shumë i mirë dhe mjaft efikas për shpërndarje. Në rastin tonë, këtu thot keep your phone connected, do të thot që unë të tap edhe WhatsApp-in në celular, do të mbajtë lidhur atë. Mjafton të klikoj në një grup apo në një kontakt, për shembull shkoj në një grup të caktuar apo në një kontakt dhe ku un kam të mund të shpërndaj informacione për linke të caktuara, por gjithashtu edhe mund të marr informacion pikërisht nga ky grup. Ky grup është shërben si një forum, si një grup i caktuar i të gjithë personave që duan të bëjnë pjesë në një grup msimor. Qoftë një rrjet profesional, apo qoftë një klasë virtuale të një shkolle, apo një universiteti, e kështu me radhë. Dhe WhatsApp, gjithashtu si çdo rrjet social tjetër, Instagram apo Facebook, pra ka komoditetin e vetë në këtë aspekt, por ajo që është më e rëndësishme është shpejtësia e shpërndarjes dhe komunikimit në këto rrjete. Besoj se është e qartë për ju kjo gjë, kalojmë tani tek një platformë shumë profesionale, një aplikacion shumë profesional, është pikërisht platforma Zoom. Zoom ku në këtë rast Zoom unë e kam instaluar edhe në kompjuter. Po ashtu dhe WhatsApp-in mund të instalosh në kompjuter si aplikacione të veçanta, apo në çfarëdo lloj pajisje tjetër, celular, iPad, laptop, e kështu me radhë. Atëherë, Zoom, ja ku është aplikacioni, e hapim, duke dhe në doppio klik të këtë aplikacion, dhe është hapur, në taskbar e kemi të hapur, pamje përgjithme se pa është kjo, kuptohet që në gjitho platformë duhet krijuar një llogari personale për të patur akses në këtë platformë dhe për ta gëzuar atë themi ne. Shohim që çfarë realizon platforma Zoom. Platforma Zoom ofrohet edhe për profesionistë, shumë profesionistë për biznese me pagesë, por edhe free dhe kryesisht me këtë realizon pothuajse të gjitha format e komunikimit online. Është platformë multimediale. Ti mund të kontaktosh me shumë persona njëkohësisht duke bërë një video konferencë, pra të komunikosh direkt online, të transmetosh online me shumë persona.
gjë që realizohet pikërisht tek chat dhe meetings. Këtu kemi katër kategori kryesore: new meeting, join, schedule dhe share screen. Pra, gjithashtu, jo vetëm që mund të realizosh të komunikim, por mund të ndahesh edhe pamjen tënde në monitor, pra share screen, me persona që të shohin. Një platformë shumë e mirë kërkon një trajnim të veçantë. Platforma Zoom nuk është dhaqje thjesht, ajo kërkon një trajnim të veçantë dhe është mjaft e gjerë. Për këtë do realizohet një mësim mjaft i detajuar dhe mjaft profesional. Shkojmë përsëri te prezantimi ynë. Dhe pak a shumë kjo ishte mënyra e tretë. Mos harrojmë, ne duhet përdorim edhe rrjetet e tjera sociale, por meqense ju keni më shumë njohuri me përdorimin e Facebook-ut dhe LinkedIn dhe për arsye kohën ne nuk po i hapim, nuk po shohim në pamjet e përgjithshme këto platforma. Të treja, Facebook, WhatsApp, LinkedIn apo dhe Instagram, këto treja kryesisht janë platforma rrjete sociale, janë bërë mjaft popullore dhe përdoren gjithashtu në rëndom sot pikërisht për ndarjen e informacionit dhe edhe për mësime online njëkohësisht dhe për mënyrë, është një mënyrë tjetër e të mësuarit online. Kalojmë prapë në prezantimin tonë. Në metodën e katërt, pra në grupin e katërt të mësuarit, mënyra më profesionale është pikërisht abonimi në platformat apo website-et dinamike, si një fëndryshe këto, të platformat më prestigjiose të edukimit profesional në fusha të ndryshme, qoftë huaja apo vendasit. Në këto platforma edukimi bëhet në mënyrë të plotë dhe mjaft profesional, ku të jepet edhe mundësia e certifikimit apo diplomimit, pra të krijimit të një profesioni. Kryesisht në këto platforma ky proces është me pagesë, por ka edhe nga ato që ofrojnë pa pagesë, free. Ndërto, kryesisht free, pra mund të përmendim Allison. Allison është një platformë huaj me dhe pa pagesë. Në këtë platformë ofrojnë kurse dhe certifikim në fusha të ndryshme të shkencës dhe jetës. Kalojmë pa humbur kohë pikërisht në të. Shkojmë pikërisht në Show Taskbar, shkojmë pikërisht në Google. Në Google ne shkruajmë pikërisht, mund të shkruajmë në kutizën e adresave Allison.com, ja ku del ikona, .com del në mënyrë automatike, Enter. Pasi unë jam loguar, kam kërkuar një herë me këtë adresë Allison.com, del me një mënyrë automatike dhe unë pikërisht hy në platformën Allison. Është një platformë mjaft e gjerë, por vështirësia tek ne qëndron pikërisht sepse është në gjuhën angleze. Kuptohet që duhet kesh njohuri në këtë fushë dhe platformat më profesionale janë pikërisht platformat në gjuhën tuaj, në gjuhën angleze, ku dhe certifikimi që ofrohet është shumë profesional, një certifikim prestigjios. Mund të themi që pjesëmarrja në këto platforma është pikërisht një profesion më vete dhe arrin të krijojnë një profesione në to. Po ta përmbrej, kjo është pamje e përgjithshme, ne duhet logohemi për të pasur një llogari tonën, duhet hapim një llogari dhe logohemi pikërisht në login, shohim që këtu kemi tre opsione, pra kategoritë e kurseve, course kategoritë, course types dhe course for job, pra kategoritë e kurseve për sa i përket mësimit, tipet e kurseve dhe kurset që për punë. Po ta hapim këtë menu, i kemi dhe këtu kategoritë kryesore të mësimit rreth IT-s, mësime rreth IT-s. Kjo është një platformë që ofron mësime jo vetëm në një fushë, por në fusha të ndryshme, mësime rreth IT-s, mësime rreth gjuhëve tuaja, language, rreth shkencës, science, rreth shëndetit, rreth shkencave humanitare, rreth biznesit, rreth matematikës, marketingut, lifestyle, dhe këtu më gjitha shumë në shfaqen gjitha kategoritë. Po të vëmë re këtu, ne kemi fusha të ndryshme, kategori të ndryshme, të të mësuaj temat të ndryshme, për shembull këtu në biznes, tu kemi për shëndetin, gjithashtu për biznesin, pra mjaft e gjerë si platformë. Mjafton unë të logohem dhe hy pikërisht në llogarinë time, duhet të krijojmë një llogari. Pra, gjë e parë duhet të krijojmë një llogari. Unë e kam krijuar
dhe kam loguar këtu dhe mund të logojmë pikërisht kjo te llogaria ime me login. Këtu un mund të vendos një adresë emaili dhe një kod, por gjithashtu mund të logohesh edhe me një nga këto rrjete sociale. Pra continue with Facebook, continue with Google, continue with Microsoft, continue with LinkedIn, continue with Yahoo. Nëse cilën nga këto ti mund të kesh akses pikërisht dhe të konfigurosh llogarinë tënde në Allison. Për shembull, unë vetë kam përdorur llogarinë time në Microsoft. Por gjithashtu mund të përdorë llogarinë time në Facebook apo në Google apo në LinkedIn. Nuk ka rëndësi. Ose mund të vendos një adresë emaili dhe një password për një mënyrë tjetër për të patur akses në këtë platformë. Pra, besoj se është e qartë kjo gjë. Nuk është e nevojshme, pasi unë jam loguar një herë, jam loguar dhe jam pikërisht këtu. Këtu kam kërkuar në një temë, në një topics, për shembull mbi shprehje dhe formulat në matematik, dhe ja ku janë të gjitha temat, me next slide kaloj në slide-in tjetër, dhe këtu mund të nis pikërisht me, mund të kem një mësim, video prezantuese free, po shkoj të kjo start topic, ja ku është video prezantuese, ku përsëri kërkohet një konfirmim, unë do konfirmohem pikërisht me llogarinë time. Jam loguar dhe dal pikërisht në këtë pamje, klikoj tek start video, pra këtu nuk janë video në YouTube, këtu janë në formatin Vimeo dhe shohim pikërisht që po hapet video mësimore sipas temës që unë kërkoj. Kuptohet? Kuptohet që video është në gjuhën tuaj dhe ne duhet të kemi një uri në këtë, sepse dhe platforma është në gjuhën tuaj, ne duhet të kemi një uri në gjuhën angleze. Vazhdojmë? Stop. Shohim që videoja është shumë profesionale, pra dhe mënyrë të mësuarit është mjaft trendy. Vazdojmë. Stop. Kështu mund të kaloj nga një temë në temën tjetër, për shembull të thotë solving equations, pra zgjidhja e ekuacioneve, kjo unë mjafton të klikoj këtu, ose tek butoni next slide. Një mënyrë të vepruar i pikërisht në këtë Amazon, në Allison. Pra solving equations dhe njerë. Dhe kështu kemi kaluar në një kurs tjetër, klikojmë për sëri këtu, dhe këtu kemi pikërisht ekuacionet linare, funksionet ekuacionet linare, dhe dalim pikërisht në këtë video tjetër mësimore, duhet të theksuar që platforma Allison është mjaft profesionale, bilete për konfigurimin, edhe për konfigurimin do të duhen 2 ditë kohë për konfirmim që të shfaqen gjitha kategoritë mësimore, pra për konfigurimin e kësaj si platformë në të rësi, që të shfaqen gjitha kurset dhe kategoritë e kurseve, qoftë me pagesë apo pa pagesë.
Pra, shohim pikërisht një video tjetër që ka të bëjë pikërisht me ekuacionet e funksioneve linear. Stop. Besoj sa është e qartë. Kjo gjë gjithashtu ne në krye kemi për shembull kategoritë e kurseve, po ta hap të menu, ne mund të shohim të gjitha kategoritë edhe të opcioni all kategorisë në mënyrë të zgjeruar. Shkojmë të opcioni all kategorisë. Ku i kemi të sqaruar të gjitha kategoritë, për shembull në IT ne kemi Network and Security, Hardware, Software Development, Game Development, pra të gjitha mësimet dhe fushat mësimore që lidhen me IT. Për në fushën mësimore lidhen me gjuhët, anglishtja, English, Spanish, German, Irish, e kështu me radh, pra do më thënë anglisht, spanjisht, gjermanisht, frëngjisht, e kështu me radh. Në shkencë kemi për shembull fizik, life science, general science, shkencë përgjithshme, kimi e kështu me radh. Shkencat në shëndetin, në shkencat humanitare, në lifestyle, mënyrë të jetuarit, marketing, pra ne kemi të sqaruar të gjitha kategoritë me nën çështjet dhe kurset që mund të ofrohen këtu. Të kurs types ne kemi kurset që unë kam zhvilluar, kurse ku ti mund të marrë certifikat, pra dhe certifikatat, kurse ku të ofrohen diploma dhe që ti mund të kesh marrë diplomë, gjithashtu si dhe linke themi ne, mund të jepen mënyra të ndryshme për të mësuari, linke dhe mënyra të ndryshme të mësuari. Kurse që ofrohen për punë janë pikërisht duke forcuar pikërisht aftësitë tua dhe duke bërë një karrierë, apo edhe këtu për të gjetur kurse për një punë specifike të caktuar. Shohim që kjo platformë është mjaft e gjerë, mjaft profesionale. Këtu mjaft mësime dhe mjaft certifikatet për shemb dhe diplomat lëshohen gjithnjë me para. Gjithashtu ne mund të kemi edhe kemi është gjithashtu edhe një platformë komerciale ku ti mund të realizosh blerje të ndryshme, jo vetëm materiale, por edhe për sa i përket për shembull je certifikuar në një pagesa më që mund të bësh për certifikim apo diplomim në një kurs apo të caktuar ose në një trajnim të caktuar. Kjo ishte për sa i përket platformës Allison, por një platformë tjetër shumë prestigjioze, e cila por që lidhet me mësime vetëm me mësime rreth IT-s, kryesisht është edhe një platformë e cila në përgjithësi ajo është free, por është gjithashtu edhe platformë komerciale dhe është Envato. Envato, le ta hapim, shohim edhe një herë te prezantimi ynë. Pikërisht çfarë ishte kjo? Pra Envato Tuts Plus, Envato Tutorials Plus gjatë e tjera. Kjo është kuptimi, është një platformë mësimore e huaj dhe komerciale në fushën e IT-s. Kryesisht në design dhe illustration. Envato Tuts gjithashtu është mjaft, për mua është një platformë shumë e mirë dhe mjaft efikase, le ta shohim konkretisht atë. Le ta shohim konkretisht, ne shkojmë tek klikojmë pikërisht tek në fakt un jam loguar. Edhe këtu kam një llogari në Envato Tutorials Plus, pra edhe këtu kam një llogari në Envato dhe ky website, pra kjo platformë dinamike është dedikuar kryesisht për webin, për përfaqet e internetit dhe për dizajnin, por mund jetë e shtrirë në gjëra tjera. Pra këtu ne shohim edhe këtu, por këtu mësimet janë të lidhura kryesisht për IT-n, pra pra adresa e kësaj platforme është tutsplus.com. Unë këtu jam loguar në llogarinë time. Kam një llogari në këtë platformë dhe kjo platformë është dedikuar kryesisht për mësime rreth IT. Ne këtu jemi te kurset.
në kurset që po të shojmë janë të shpërndara kursisht në këto fusha, në design and illustration, në code, në kodim, në web design, në foto dhe video, për biznes, music dhe audio, e kështu me radhë. Ja ku i kemi gjithashtu how to tutorials, si mund veprojmë në këto mësime, ja ku i kemi përsëri design illustration, kemi mësime rreth Photoshopit, Adobe Illustrator, Drawing, Adobe InDesign, e kështu me radhë, pra kemi shumë text effects, vector, Photoshop actions, icon design, por gjithashtu kemi dhe mësime mbi kodimin në gjuhë ndryshme programimi, qoftë për web, qoftë kryesisht për web, si për shembull JavaScript, WordPress, mobile development, PHP, e kështu me radhë. Gjithashtu kemi tutoriale mbi foto dhe video, e kështu me radhë. Ne këtu në këto kurse kemi kaluar pikërisht në kurse mbi web design, bie fjala, ku kemi mjaft kurse. Në të gjitha këto kurse ku është ikona free, ne këto mund t'i shohim free, pra nuk duhet të paguajmë gjë. Për shembull, në qoftë se do shkoj tek një kurs i caktuar, mund të zgjidhja për shembull të Essential CSS Libraries for Web Designers. Mund të zgjidhja një kurs tjetër. Po klikoj një këtu, te ky kurs. Presim pak. Po, dhe ja ku kemi një welcome to the course. Atëherë, jep shpjegimin për çfarë bën ky kurs. Kemi edhe një video shpjeguese, duhet theksuar që dy videot e para, një nishi dhe një dyshi janë free, pra leksione free, të tjera duhet paguash që të shohësh, që të marrësh kuptimet dhe trajnimin në lidhje me to. Dhe po të klikoj këtu, edhe këtu videot janë mjaft cilësore. Në Envato Tutorials Plus gjithashtu në... Stop. Pra, jepet në formë video se për qa do mësojmë neve në këto kurs, për qëfar na duhet dhe qëfar do mësojmë. Dhe shojmë që edhe këtu videot janë mjaft profesionale, vazhdojmë. Atëherë, por një diçka mjaft pozitive që ne mund kemi këtu është pikërisht blerja e literaturës online. E-books, pra ne këtu kemi literaturë për të gjitha llojet e dizajnimit, gjitha llojet e programeve të dizajnit dhe të webit, për shembull apo të kodimit, për shembull nëse të shkoja bie fjala tek web design, klikoj te kjo kategori. Po, ne këtu kemi literaturë të ndryshme për fushën që unë dua. Për shembull, në qoftë se do të blija një libër, shkojmë në një kërkim një kategori tjetër, kod për shembull, shkojmë te kodimi. Ajo që edhe mua vetë më intereson më shumë, te kod. Po, dhe këtu te kodimi, për web kryesisht, kemi literaturë të ndryshme, për shembull Useful Tricks and Techniques for WordPress, pra teknika dhe truke të dobishme në WordPress, për WordPressin, gjithashtu kemi literaturë për CSS3, framing, platformën CSS3 të ndërtimit të web faqeve, platformë mjaft moderne, gjithashtu
një understanding advanced JavaScript, pra metodat avancuara për JavaScript-in, po klikoj këtu. Gjua më popullore sot, përsa i përket webit, dhe në përgjithësi, ka zëvendin e parë JavaScript, dhe këtu kam metodat avancuara të përdorimit të JavaScript, dhe shohim, e hapim pikërisht atë link, shohim që çmimi original, është 5 dolar dhe numri i faqeve që përmban kjo është 155. Shumë bukur, unë mund ta përdor këtë literaturë digjitale dhe mund ta printoj më vonë, pra mund të përdor literaturë në fusha të ndryshme, mund ta gjej një herë mjaft lehtë e para. Mund të përdor literaturë në fusha të ndryshme për sa i përket IT-s, na kryesisht në design, në design dhe në programim, në kodim për web, pra për faqet e internetit. E para një regje lehtësish dhe e dyta, çmimet më sa shoh janë fare, domethënë minimale, të lira, nuk është se janë shumë të shtrenjta dhe gjithashtu kam një informacion të gjerë, domethënë një informacion të plot ku këtu mund të marr literaturën që unë dëshiroj dhe që pretendoj dhe që më vlen më shumë. Pra, për sa i përket mënyrës mësuarit në IT, në këtë platform, Envato Tutorials Plus, pra Envato Tuts Plus, këtu ky lloj mësimi jepet në formë multimediale, pra edhe në formë teksti, në formë literature, audio, video e kështu me radhë. Kalojmë pikërisht një platform tjetër, mjaft prestigjioze. Ne mund të mbyllim pikërisht të dy platformat e para. Për arsye të shpejtësisë së rrjetit, është edhe w3schools.com. Është një platformë mësimore e huaj për IT e plot, pa pagesë rreth gjuhës programimit për web dhe për aplikacione kote fundit. Një ndryshe edhe si shkolla e webit, W3Schools i famshëm për mua është një nga platformat më moderne, më funksionale dhe akoma dhe ajo që është më rëndësishme, vetëm certifikimi dhe diplomimi është me pagesë, pra do të paguash për dhënë provimin. Të tjera pastaj janë free. Pra kaloj në web në W3Schools. Ja ku kemi dhe të regjistruar si link dhe ikona e kësaj, por mund të kërkojmë mjaft mirë në Google apo në çfarëdo lloj shfletusi w3schools.com w3schools.com, shkruaj pikërisht këtë adresë, ne dalim pikërisht në ato që quhet shkolla webit. Këtu çdo gjë është në anglisht, por mësimet janë të plota dhe dhe në detajet më të vogla. Do thot që edukimi përsa i përket programimit për web në fushën e internetit, të faqeve të internetit, të webit, apo dhe sot edhe të kodimit në gjutë të tjera programime që i ka shruar pikërisht W3Schools-i, është i plot. Mund themi që kjo gjë është e plot, ja ku jemi, këtu ofrojnë të gjithë gjuhët e ofrojnë që të gjitha gjuhët e kodimit për web, për faqen internetit, pra kodimi në HTML, trajnimi pra në CSS, për stilin, në JavaScript, gjuhë programim, në SQL, Structured Query Language, pastaj kemi gjuhë tjera kodimi për web, si që janë Python, PHP, pra PHP, jQuery, Java, frame dhe platformat e tjera moderne, si që janë W3.css apo Bootstrap, sistemi ngjyrave, dhe me radhë. Gjithashtu, këtu ofrojnë edhe template të gatshme free, përsa i përket faqeve të internetit, apo dhe me pagesë, kur janë shumë profesionale, por në fund fare kemi edhe certifikatat që mund të ofrojnë që du t'i mbrosh pas një kurs i trajnimit të plot, që mund t'jetë individual, ti mund të certifikohesh pikërisht në një gjuhë programimi të caktuar. W3Schools.com është një ndër qytë ndryshe shkolla webit, është një ndër platformat më prestigjioze sot në botë. Mund të quhet shkolla webit sot në botë.
kuptohet që edukimi është vetëm për fushën e IT-s. Besoj se është e qartë ajo që duhet të them dhe ajo që kam shprehur. Kjo ishe pak a shumë, këto ishin pak a shumë metodat kryesore të edukimit, por një të huaja kryesisht, por ne nuk do të harrojmë edhe platformën mësimore, shqiptarë të dalë kote fundit, është pikërisht platforma akademi.al, platforma arsimore pa pagesë vendase shqiptare, ku ofrohet edhe mundësia e krijimit të klasave virtuale. Është fare e qartë, ajo që duhet të them, shkojmë pikërisht ne hymë në adresën akademi.al, si në çdo platformë, edhe në këtë platformë, duhet të regjistrohesh. Platforma akademi.al gjithnjëherë të jep edhe mënyrën se si të veprosh në Shqip, sa vjen ajo po perfeksionohet, dhe akademi.al Akademi.al, gjithë një gjë e pa që duhet bërë, ja ku e kemi platformë mësimore me klasa virtuale falas. Në fillim, si çfarë lloj platforme duhet të kesh një llogari, pra të kesh krijuar një llogari për katën në të, dhe duhet të regjistrohesh pra. Në rastin kur je regjistruar, do kyçesh. Atëherë kyçemi pikërisht në këtë platformë. Në qoftë se un jam loguar një herë dhe kam ruajtur passwordin, pra jam loguar një herë dhe kam ruajtur passwordin, pra hy direkt. Pasi kompjuteri e njeh këtë kod, pra më njeh mua, si mund të themi, dhe hy direkt në platformën akademi.al. Pra kam hyrë në akademi.al, ne kemi 4 kategori, kreu, klasat, kalendari dhe konfigurime, të gjitha këto e mira është i bësh të plotat të gjitha, opcioni për klasat virtuale, këtu kemi lëndët, shkojmë të lëndët, në lëndët e ndryshme që kemi në anglisht, në arsim parashkollor, biologji, dituri natyre, etj. Etj. Te këto lëndë, i hapim dhe njerë, dhe aku i kemi, playlistën e lëndëve, mësimore, për shumë në qëftë do shkoj në matematik, apo tik, supozojmë, shkojmë në matematik, në këtu, mund kemi mësime për matematikën 1, matematikën 2, 3, 4, dhe matematika 12, për shkoj për shumë. Klikoj të matematikë 10. Presim pak, dersa të hapim pikërisht mësimet mbi matematikën 10. Atëherë, këtu kemi disa njohuri, disa tema përkatëse, si pas javëve, pikërisht si pas javëve, java e parë ka këto tema mësimore, përsëriti nga klasa e 9, ekuacioni drejtës në trajtën y barazim me x plus b, përsëriti nga klasa e 9 vargjet, funksioni anasjellët, zgjidhje sistemeve të ekuacioneve, përsëriti nga klasa e 9, përsëriti ekuacioni drejtës në trajtën y barazim me x plus b, dhe kështu me radhë, po të klikoj në një kategori, mund të dalë në një video mësimore, ju lutem shtypni butonin fillo kursin në mënyrë që të aksesoni leksionin, ok. Atëherë, pikërisht, do shkoj tek butoni fillo kursin. Klikoj tek butoni fillo kursin dhe ne do aksesojmë, pra ne do kemi të drejtë për të hyrë dhe për të parë pikërisht mësime mbi këtë çështje, mbi temën ekuacioni drejtës në trajtën y barazim me ax plus b. Atë klikon të kjo video që thashtu mund të themi që është lidhur me platformën akademi.al, por është ngarkuar në YouTube. Themi që video në YouTube, kjo leksion që është dhe në YouTube, mund të është lidhur me platformën akademi.al. Dhe sepse ne thamë edhe më përpara që YouTube nuk është tjetër një magazin shumë e madhe videosh, dhe kryesisht videot në YouTube mund të lidhen, videot mësimore në YouTube mund të lidhen me platformat e ndryshme mësimore. Stop.
Pra, në këtë mënyrë, ne mund të aksesojmë në mësime të ndryshme në lidhje me matematikën me programin e matematikës 10 nga platforma akademi.al. Është e qartë, besoj? Vazdojmë. Por nuk duhet lënë pa përmendur gjithashtu edhe një platformë tjetër edukuese në fushën e IT-s, një platformë e krijuar nga unë vetë, e titulluar me adresën url.altiniinfotech.com, altiniinfotech.com në anglisht. Kërkojmë në kutinë së search një platformë e cila synon që të kompletohet me mësime mbi kurrikulën e gjimnazit, të bëhet e plot në fushat kryesore të IT-s, me mësime në fushat kryesore të IT-s, ajo nuk është shtrirë vetëm mbi kurrikulën e gjimnazit, por njëkohësisht edhe për kurrikulën universitare në IT. Një platform mjaft user-friendly, me video mësimore të shumta, e cila konsiston në mësime kryesisht në gjuhën shqipe, por që jo vetëm në leksione, në tutoriale mësimore video, por do kompletohet më vonë edhe në literaturë, gjithashtu në projekte të ndryshme që mund të ngarkohen te kjo platformë, gjithashtu edhe me video tutoriale në gjuhë të huaj, kryesisht në gjuhën angleze. Pra unë ngarkuar platforma altiniinfotech.com, faqa homepage në rrasin ton faqa kryesore është në anglisht, po shumë bukur, kjo platform mund të hapet në gjuhën shqipe, open the page in Albania, kategorit mësimor organizohen në logo të ndryshme si pas emërtimit të kategoris, në logo përkatëse mësimore, për shembull ju mund të klikoni këtu në web programming languages, në gjuhët e programimit, për web, mund të klikoni në mësime reprogramit access, për më shumë, me parësue kohë, po ju lënë në dëshirën tuaj për ta vizituar dhe për ta eksploruar këtë platform. Një platform kryesisht e bazuar, një platform arsimore, edukuese në fushën e IT-s, por jo vetëm, sepse në këtë platform, gjithashtu, avash-avash, kjo platform do të në mënyrë graduale, do të planifikohet edhe si platform komerciale për produkte, kryesisht në produkte digitale në fushën e IT-s. Ne bëjmë një përsëritje të njohurive, pra dhe japim fund këtij mësimi i cili ishte pak i gjatë, por mjaft i domosdoshëm dhe mjaft i kohësot dhe lidhet shumë me nevojat e të mësuarit dhe të edukuarit sot. Kalojmë edhe një herë në prezantimin ton në slide show overview. Kalojmë në slide-in tjetër. Pasardhës, ku ne rendisim dhe njerë, i rendisim edhe njerë këto mënyrët kryesore të mësuarit online, si pas shkallës profesionale të mësuarit. Pra, kërkimi direkt në një shfletues, për shembull në Google, Safari, Mozilla, Firefox, Opera, etj. Pastaj mund të përdorim përdorimi YouTube, kjo metodë ka dalë mjaft efikase sot, ku Google Classroom, Zoom, rrjete sociale, është përdorimi i tyre, është mjaft gjithashtu në trend sot, sepse me to mund të përdoret kontakti direkt dhe përdorimi mund gjithashtu të përdoren klasat virtuale. Dhe në fund fare, platformat edukimit profesional, ndërto për përmendën disa, si që janë Alison, Envato Tuts, Tutorials Plus, pra Tuts Plus, Akademi.al, a platformë shqiptare, Envato Tuts Plus është kryesisht platformë rreth IT-s, Alison është platformë e përgjithshme në fusha të ndryshme të IT-s. Pra, këto ishin renditja e mënyrave, kjo është pak a shumë renditja e mënyrave të mësimit online sipas shkallës profesionale të mësuarit. Dhe gjithashtu dhe këtu është dhënë gjithashtu një prezantim tjetër i këtyre mënyrave me një shpjegim të shkurtër. Pra, kërkimi direkt në një shfletues interneti, marrja e informacionit direkt duke kërkuar në një shfletues në internet, për shembull Google, me fjalë të sakta apo kyçe, me fjalë të sakta kyçe apo lidhje links të rekomanduara. Duhet theksuar se kjo metodë nuk është shumë profesionale sepse informacioni shpesh nuk është i detajuar dhe i plot.
përdorimi YouTube, përdorimi videove mësimore, tutorialeve nga platforma papages, free, si që për shembull YouTube, kjo metod ka dalë mjaft efikase sot. E treta është përdorimi klasave virtuale, antarësimi në klasa virtuale që ofrohen nga platforma të ndryshme mjaft prestigjioze, në këto mund të përmendim Google Classroom, Zoom, rrjete sociale, social network, si Facebook, WhatsApp, LinkedIn, etj. Dhe e fundit fare, janë platformat edukimit profesional, mënyra më profesionale është abonimi në platforma, apo website dinamike, më prestigjioze të edukimit profesional në fusha të ndryshme, qoftë huaj apo po vendase. Të tilla mund të jenë Alison, Envato Tutplus, Tutsplus, Akademi.kal, etj. Pra, kjo ishte mësimi të dashur miq, pak a shumë ne kemi arritur në fund, dhe themi se mënyrat e të mësuarit online, pra në internet janë të shumta, ne veçuam 4 kategori kryesore, dhe shpresoj të kem qenë mjaft i qartë për ju, mirupafshim dhe mirutakofshim në mësimet e tjera, pasardhë.